Jeni në frekuencën FM 88.5 MHz, Radio Ngjallja. Të nderuar dëgjues, në datat 17 deri në 23 shtator, në manastirin e Shënvllashit në Durrës, me bekimet e Patriarkut Ekumenik të Shenjtërisë së Tij, Vartholomew, dhe me ftesë të kryepiskopit të Tiranës, Durrësit, Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë, fortlumturisë së tij Imzot Anastasit, u bashkëmbledhën përfaqësues ndërkombëtar mix të dialogut ndërkombëtar ortodoks anglikan. Ky takim tashmë mblidhet një herë në vit. Në takimin e sivjetshëm, përfaqësia mikse e dialogut vazhdoi me temën Antropologjia kristiane, e cila ka filluar një vit më parë në Oxford, dhe tashmë në manastirin e Shënvllashit ishin temat përgjegjësitë tona për mbrojtjen e krijimit të Perëndis në ambientin dhe së dyti përgjegjësitë e të krishterëve për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Sot në studio kemi të ftuar hirësinë e tij, Kalistos Uer, mitropolit i Diakleas, i cili do të na flas pikërisht mendimin ortodoks për këto dy tema: përgjegjësitë tona për mbrojtjen e krijimit të Perëndis, ambientin, dhe së dyti përgjegjësitë e të krishterëve për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Mirë se erdhët në studion e Radios Ngjallja, hirësi Kalistos. Ishte hera juaj e parë që vinit në Shqipëri. This is my first time that I've been in the land of Albania, and the first time that I've had personal contact with the Albanian Orthodox Church. I have in fact known His Beatitude, Archbishop Anastasios, for more than 40 years, but I met him in England. Now I have come here to Albania to take part in the theological dialogue between the Orthodox and the Anglican churches. We have had a meeting lasting 7 days in the monastery of St. Vlash, and we have been representatives from all the Orthodox churches, with a few exceptions, and representatives from the worldwide Anglican Communion. Altogether, we were about 13 people on each side, 25 persons in all. I am the representative in the dialogue of the Ecumenical Patriarchate of Constantinople, and I have the duty of being the chairman on the Orthodox side. The dialogue with the Anglicans has been going on for nearly 40 years. It began officially in 1973. For many years, we Orthodox have been discussing with the Anglicans what is the nature of the Church, how is the Church governed, what is the position of the bishop, what is the position of the synod. But 3 years ago, we were able to produce an important statement on this subject, entitled The Church of the Triune God. And now, for the present phase of discussions, we have chosen a different subject. No longer the Church, but the nature of the human person. Now, we have started by considering the doctrinal foundation for our Christian anthropology, the basis that we have for understanding the human person in the evidence of Scripture and in the teaching of the ecumenical councils and the ancient fathers. In our most recent meetings, we have been considering in particular, what does it mean to say that the human person is created in the image and likeness of God? But now we are beginning to look also at the practical consequences of our theology of personhood. Kjo është hera ime e parë që vi në tokën e Shqipërisë dhe hera e parë që kam patur kontakt personal me Kishën Ortodokse Shqiptare.
Në fakt e kam njohur fortlumturinë e tij kryepiskopin Anastas por më shumë se 40 vjet. E kam takuar atë në Angli. Kam ardhur këtu në Shqipëri të marr pjesë në dialogun teologjik mes kishave ortodokse dhe anglikane. Kemi patur një takim që zgjati 7 ditë në manastirin e Shënvlashit dhe ne kemi qenë përfaqësues nga të gjitha kishat ortodokse me pak përjashtime dhe përfaqësues nga të krishterët anglikan të tërë botës. Së bashku ne ishim afërsisht 13 persona në çdo krah, 25 persona në total. Unë jam përfaqësues në dialogun e Patriarkanës Ekumenike të Konstantinopojës dhe jam ngarkuar të jem kryesuesi i kahut ortodoks. Dialogu me anglikanët ka vazhduar për afërsisht 40 vjet. Zyrtarisht filloi në vitin 1973. Për shumë vite ne ortodoksët kemi diskutuar me anglikanët cila është natyra e kishës, si qeveriset kisha, cili është pozicioni i peshkopit, cili është pozicioni i sinodit. 3 vite më parë arritëm të formulonim një pohim të rëndësishëm mbi këtë temë të titulluar Kisha e Perëndisë. Dhe për fazën e tanishme të diskutimit, ne kemi zgjedhur një temë tjetër, jo më kisha, por natyra e personi njerëzor. Tani kemi filluar duke marrë parasysh themelin doktrinor për antropologjinë tonë të krishterë. Bazat që kemi për të kuptuar personin njerëzor në evidencën e shkrimit dhe në mësimet e sinodeve ekumenike dhe etërve të hershëm. Në takimet tona të fundit kemi shqyrtuar në mënyrë të veçantë çfarë do të thotë të themi që personi njerëzor është krijuar në imazhin dhe ngjashmërinë e Perëndisë. Tani po fillojmë të shohim gjithashtu edhe pasojat praktike të teologjisë sonë mbi personin. First of all, we have been considering what does the Christian teaching on the human person signify for our relationship with the world of nature. We have been considering, that is to say, the present ecological crisis. But we also plan to look at other problems, such as our Christian attitude on the question of human rights. Also, we shall have to look at questions of bioethics. And we shall be looking equally at the Christian understanding of marriage, of the relationship between man and woman. In all these cases, we do not wish simply to put forward a point of view based on politics or sociology. We wish to attempt together, Orthodox and Anglicans, to offer a message based on Christian theology, on the Christian understanding of human personhood. Now, this year we had much to say about the ecological crisis, about our Christian attitude towards the environment. The main point, which was made by both Orthodox and Anglicans, is that the ecological crisis is not simply a question of economics or technology. It is also a question of our spiritual understanding of human personhood, our religious view of human responsibility for the environment. The present ecological crisis doesn't really lie in the environment outside us. The real crisis is inside us. It's not a crisis in the world of nature, it's a crisis in the human heart. We have lost a true Christian attitude towards the material world. We have failed to observe our responsibility towards this cosmic temple in which God has given us to dwell. So the real crisis
is not lack of technological knowledge. The real crisis is not lack of economic resources. The real crisis lies in our own inner attitude towards the world round us. We know what needs to be done. We know how it can be done. But, unfortunately, we humans, and I'm not speaking now just of Christians, but of all humans, unfortunately, we do not take the necessary measures because of our selfishness and our irresponsibility. So, what is really needed, if we are to improve our relationship with the world round us, is a change in our own inner attitude, a spiritual change in us as human beings. We need, to put it in religious terms, to show repentance, in the literal sense of the Greek word metanoia, which signifies change of mind. If we are to overcome the present ecological crisis, we must change our mind. We need a change in our attitude towards ourselves and towards the world round us. This was the main point which we were making both as Orthodox and as Anglicans. We kept in view the statement by the late Patriarch Demetrius that we need to adopt towards the world round us a Eucharistic and ascetic attitude. The present Patriarch Bartholomew has reaffirmed what was said by his predecessor. A Eucharistic attitude. We need to give thanks to God for the material world. We need to offer the material world back to the Creator with thanksgiving. Pikë së pari, kemi shqyrtuar çfarë thot doktrina e krishterë për personin njerëzor, për marrëdhënien ton me botën e natyrës. Ne kemi shqyrtuar, le të themi, krizën e tanishme ekologjike, por ne kemi në plan të shohim edhe probleme të tjera, si qëndrimi ynë i krishterë për çështjen e të drejtave të njerëzit. Gjithashtu do të na duhet të shohim çështjen e bioetikës dhe duhet të shohim në mënyrë të barabartë mentalitetin e krishterë për martesën, të marrëdhënies mes burrit dhe gruas. Në të gjitha këto raste, ne nuk duam thjesht të parashtrojmë pikpamje të mbështetura në politikë apo sociologji. Ne dëshirojmë që të tentojmë së bashku ortodoks dhe anglikan të japim një mesazh bazuar në teologjinë e krishterë, në mënyrën se si e sheh krishtërimi personin. Këtë vit kemi shumë për të thënë për krizën ekologjike, për qëndrimin ton të krishterë kundrejt ambientit. Pika kryesore që u nxorr edhe nga ortodoksët edhe nga anglikanët ishte që kriza ekologjike nuk është vetëm një çështje e ekonomisë apo e teknologjisë. Është gjithashtu çështje e të kuptuarit ton shpirtëror të personit, e pikpamjes son fetare për përgjegjësinë njerëzore për ambientin. Kriza e tanishme ekologjike në të vërtetë nuk qëndron te ambienti jashtë nesh. Kriza e vërtetë ndodhet brenda nesh. Ajo nuk është një krizë në botën e natyrës, është një krizë brenda zemrës së njeriut. Ne kemi humbur qëndrimin e vërtetë të krishterë kundrejt botës materiale. Nuk ja kemi dalë mbam të shohim përgjegjësinë tonë për këtë tembull kozmik, në të cilin Perëndia na ka vendosur të banojmë. Kështu, kriza e vërtetë nuk vjen nga mungesa e dijes teknologjike. Kriza e vërtetë nuk vjen nga mungesa e burimeve ekonomike. Kriza e vërtetë qëndron në qëndrimin ton të brendshëm kundrejt botës rreth nesh. E dim ç'duhet bërë. E dim se si mund të bëhet, por fatkeqësisht ne njerëzit e kam fjalën për të gjithë njerëzit dhe jo vetëm të krishterët,
Nuk marrim masat e duhura për shkak të egoizmit dhe papërgjegjshmërisë son. Kështu, ajo që nevojitet në të vërtetë, nëse duam ta ndreqim marrëdhënien tonë me botën përreth, është ndryshimi në qëndrimin tonë të brendshëm, qëndrimi shpirtëror brenda nesh si qenie njerëzore. Ne duhet, e thënë me terma fetar, të shfaqim pendim në kuptimin literal të fjalës greke metania, që do të thotë ndryshim mendje. Nëse duam të tejkalojmë krizën e tanishme ekologjike, duhet të ndryshojmë mendje. Na duhet një ndryshim në qëndrimin ton kundrejt vetvetes dhe kundrejt botës rreth nesh. Kjo ishte pika kryesore në të cilën dolëm ne, edhe orthodoksët, edhe anglikanët. Mbanim parasysh një frazë nga patriarku Dimitër që ne duhet të mbajmë kundrejt botës rreth nesh një qëndrim eukaristik dhe asketik. Patriarku i tanishëm Vartholomeu e ka ripohuar atë që është thënë nga paraardhësi i tij. Një qëndrim eukaristik, ne duhet ta falenderojmë Perëndin për botën materiale. Ne duhet t'ja kthejmë botën materiale krijuesit me falenderime. But we need also an ascetic attitude. And I understand the word ascetic here in the broadest possible sense. What is needed on the human side is self-restraint, self-denial, sacrifice. Sacrifice is the missing dimension in our ecological program. We need to make a distinction between what I need and what I want. In the modern materialistic society in which we live, we want very many things, but many of them are unnecessary. And so it is important to make a clear distinction between the things which in our selfishness we want and the things which, as humans, we really need. So this has been the main theme of our discussions. But we've also been looking, as Anglicans and Orthodox, at the question of human rights. Every human person should be treated with respect. Nobody is to be rejected as worthless and undeserving of consideration. Every human person is different from every other human person. Every human person has within them infinite possibilities. God expects from each human being something different, something that he does not expect from anyone else. Po, duhet të kemi gjithashtu një qëndrim asketik, dhe këtu fjalën asketik e kuptoj në kuptimin e saj më të guximt të mundshëm. Ajo që duhet bërë nga ana e njeriut është vetëpërmbajtja, vetmohimi, sakrifica. Sakrifica është një dimension i humbur në problemin ton ekologjik. Ne duhet të bëjmë dallimin midis asaj që kemi nevojë dhe asaj që duam. Në shoqërinë moderne, materialiste, në të cilën jetojmë, ne duam shumë gjëra, por shumica e tyre janë të panevojshme. Dhe kështu është e rëndësishme të bëjmë një dallim të qartë midis gjërave që i duam për shkak të egoizmit dhe gjërave që vërtet kemi nevojë si njerëz. Kjo ka qenë tema kryesore e diskutimeve tona, por gjithashtu ne, si orthodoks e anglikan, kemi parë edhe çështjen e të drejtave të njerëzit. Çdo person njerëzor duhet trajtuar me respekt. Askush nuk duhet përbuzur si i pavlerë dhe si dikush që nuk duhet vlerësuar. Çdo person njerëzor është ndryshe nga çdo person tjetër njerëzor. Çdo person njerëzor ka brenda vetes mundësi të pafund. Perëndia pret nga çdo qenie njerëzore diçka ndryshe, diçka
që nuk e pret nga askush tjetër. So, in our attitude towards human rights, we need to start from the uniqueness of the human person, from the infinite value of each individual. No one is to be trampled underfoot by others. We should respect the freedom of each human person, the right of each to have their own home and family, enough to eat, enough to lead a life of dignity. Now, we've only just beginning in our discussion of human rights, and clearly much more needs to be said. But we Christians should feel together an urgent responsibility for all those in the world who are deprived, for all those who do not enjoy freedom, for all those who suffer from economic oppression and exploitation. This is not just a political issue or a humanitarian issue. It is also a challenge to us as Christians. In the Orthodox Church, we have a marvelous theology of the human person, a very rich tradition, but we do not live it out in practice, and we need to pursue the practical consequences of our spiritual vision. Kështu, në qëndrimin ton kundrejt të drejtave të njeriut, duhet t'ja nisim nga të qenit unik i çdo personi njerëzor, nga vlera e pafund e çdo individi. Askush nuk duhet shkelur me këmbë nga të tjerët. Duhet të respektojmë lirinë e çdo personi njerëzor, të drejtën e secilit për të patur shtëpinë dhe familjen e vet, të drejtën për të patur mjaftueshëm për të ngrënë, të drejtën për të bërë një jetë me dinjitet. Jemi në fillim të diskutimit ton për të drejtat e njeriut. Shumë gjëra duhen thënë, por ne të krishterët duhet të ndjejmë të gjithë së bashku një përgjegjësi urgjente për gjithë njerëzit në botë që janë të privuar, për gjithë ata që nuk gëzojnë liri, për të gjithë ata që vuajnë nga shtypja dhe shfrytëzimi ekonomik. Kjo nuk është vetëm një çështje politike apo një çështje humanitare. Ajo përbëm gjithashtu një sfidë për ne si të krishterë. Në kishën tonë ortodokse, ne kemi një teologji të mrekullueshme për personin njerëzor, një traditë shumë të pasur, por që nuk e vëmë në praktik, dhe na duhet të ndjekim pasojat praktike të vizionit ton shpirtëror. Ju falenderoj dhe do të kisha dëshirë që ne të vazhdonim edhe me pyetje të tjera. Do të bazohem tek mesazhi i Patriarkut Ekumenik Zotit Vartholomeo. Ai thot, në fytyrën e çdo fëmije të uritur, lind një pyetje për ne, dhe ne nuk duhet ta kthejmë vështrimin për të shmangur përgjigjen. Pse ndodhi kjo? Është çështje e paaftësisë njerëzore apo e vullnetit njerëzor? Dihet që ekonomia botërore sot është shumë në rënje. Madje kjo është edhe një domethënie e asaj që njerëzit e kanë trajtuar shumë keq krijesën e Perëndis ambientin. Cili do të ishte mesazhi juaj si ati kishës për të gjithë ortodoksët për përballimin e kësaj krize me dinjitet njerëzor? As we are painfully aware throughout the Western world, we are faced at the moment by a severe economic crisis. And yet, this crisis is not really due to a lack of resources in the world round us. It is due to inequality between the rich and the poor. If we would share the natural resources of the world in a fair and just way, there could certainly be enough for all. The economic crisis is due to many complex factors, but underneath all of them, there is surely the fact that we in Western countries, and I think of Britain and America particularly, we have been too greedy.
we have wanted too much. So the present crisis can be turned to good use by Christians, that we must learn to be satisfied with less. We must learn to exercise what the spiritual fathers call in Greek enkratia, meaning voluntary self-restraint, limitation in our demands. We must learn in the wealthy nations to be satisfied with less. We must learn to share more generously with others, and then I believe there will be enough for all. Me dhimbje dim që në të gjithë botën perëndimore, për momentin përballemi me një krizë të rëndë ekonomike. Megjithatë, kjo krizë në të vërtetë nuk është për shkak të mungesës së burimeve në botën rreth nesh. Ajo është për shkak të pabarazisë midis të pasurve dhe të varfërve. Nëse do të ndanin burimet natyrore të botës në mënyrë të drejtë dhe të ndershme, sigurisht që do të kishte mjaftueshëm për të gjithë. Kriza ekonomike është për shkak të shumë faktorëve kompleks, por në gjithë ata ndodhet me siguri fakti që ne në vendet perëndimore, veçanërisht në Britani e Amerikë, kemi qenë shumë lakmiqar, kemi kërkuar shumë. Kështu kriza e tanishme mund të kthehet në diçka të mirë nga të krishterët dhe ne duhet të mësojmë të kënaqemi me pak. Ne duhet të mësojmë të ushtrojmë atë që etrit shpirtërore quajnë në greqisht ingratia, që do të thotë vullnetarisht i përmbajtur, kufizim në kërkesat tona. Ne në vendet e pasura duhet të mësojmë të kënaqemi me pak. Ne duhet të mësojmë të ndajmë me të tjerët më bujarisht, dhe atëherë besoj do të ketë mjaftueshëm për të gjithë. This is not going to be easily accomplished. People do not want to give things up. People do not like to hear about self-denial. But that is the way forward. We must have a more just distribution of the world's resources among different peoples. And here the basic problem lies in the human will. We can do these things if we really resolve to do them. Now, we in the Christian churches cannot solve all of this by ourselves, but through our Christian witness, we can certainly influence the political leaders in the world, and we can influence the media and the newspapers. Yes, in Western Europe, as in Albania, we Christians are a minority. But let us not underestimate the possibilities that lie before us. We can influence the course of events. We should not simply be passive. We should consider that this is a time of opportunity to apply in practice our Christian understanding of personhood, to draw specific conclusions relating to daily life. The world may not always be very willing to listen to us, but let us nonetheless speak out. Kjo nuk do të arrihet lehtë. Njerëzit nuk duan të heqin dorë nga gjërat. Njerëzit nuk duan as të dëgjojnë për vetmohimin. Por kjo është rruga përpara. Duhet të kemi një shpërndarje më të drejtë të burimeve të botës mes popujve të ndryshëm. Dhe këtu problemi kryesor qëndron në vullnetin njerëzor. Ne mund t'i bëjmë këto gjëra nëse vërtet vendosim t'i bëjmë ato. Ne, në kishat e krishtera, nuk mund t'i zgjidhim të gjitha vetë, por me anë të dëshmisë son të krishterë, sigurisht mund të influencojmë udhëheqësit politik në botë, median dhe gazetat. Po, në botën perëndimore, ashtu si në Shqipëri, ne të krishterët jemi minoritet, por le të mos nënvlerësojmë mundësitë që gjenden përpara nesh. Ne mund të influencojmë rrjedhën e ngjarjeve. Ne nuk duhet thjesht të qëndrojmë pasiv. Duhet të kemi parasysh që kjo është një kohë mundësie
e mundësisë për të zbatuar në praktik pikpamjen tonë të krishterë për personin, për të nxjerrë konkluzione specifike në lidhje me jetën e përditshme. Bota ndoshta nuk është gjithmonë e gatshme të na dëgjojë, por le të mos rreshtim së foluri. Faleminderit. Unë do të bazohesha pak tek disa shkrime dhe studime të kryepiskopit Anastas. Bëjmë fjalë për globalizmin. Shikojmë një zhvillim të vrullshëm të globalizimit në të gjithë globin. Pikërisht në momentet e tanishme, po fillojmë të shikojmë një zhvillim jo të drejtë të shoqërisë njerëzore. Shikojmë prishjen e ekuilibrave të zhvillimit në vende të ndryshme, pra ka disnivele të vendeve shumë të pasura me mirëqenie, por ka dhe vende shumë të varfra. Ndërkohë, ne dim që numri 25 i Deklaratës Universale për të Drejtat e Njeriut thotë secili ka të drejtë për një nivel jetese që siguron shëndetin dhe mirëqenien e tij dhe të familjes së tij, duke përfshirë ushqimin, veshmbathjen, strehimin, kujdesin mjekësor dhe shërbimet e nevojshme sociale, si edhe të drejtën për të qenë i siguruar në rast papunësie, sëmundjeje, invaliditeti, vejërie, pleqërie ose në raste të tjera të mungesës së mjeteve të jetesës për shkak të rrethanave që nuk varen nga vullneti i tij. Në kohën e sotme, shikojmë që pjesa më e madhe e botës nuk harin dot të i plotësoj këto kërkesa. Të krishterët ortodoks janë të përhapur në të gjithë botën. Këtu në Shqipëri dihet që ne kemi një nivel jetese jo të pëlqyeshëm për masën e gjerë të popullit, ndërkohë që edhe kriza botërore luan një rol negativ. Si do të mundeshim ne, të krishterët ortodoks, kur në botë sot janë të përhapura rryma të ndryshme filozofike dhe madje unë do të thosha ato më negativet janë ateistet, të cilët japin zgjidhje sipas mendimeve të tyre, ku bazë është fitimi ekonomik, skllavërimi ekonomik dhe skllavërimi personal i njeriut. Si ne mundet t'i përballemi këtyre rrymave, kur shumica e njerëzve sot jetojnë pikërisht në këtë varfëri ekonomike. Dhe sigurisht edhe tundimet e njeriut për të bërë një jetë në botë janë të fuqishme. In the last 100 years, Christians have been confronted by enormous problems. Manifestly, the first problem has been the existence of militant atheism. In Russia, from 1917, in other countries of Eastern Europe, including Albania, from 1945 onwards. This presented a fierce and very difficult challenge to Christians. But communism has now fallen, except in China and certain other countries. But certainly in Eastern Europe, it is now a thing of the past. Communism has fallen, and yet Christianity still survives. In spite of the determined assault of militant atheism, Christian faith has not been destroyed in the different communist countries of Eastern Europe, and notably, it has not been destroyed here in Albania. So that is one heavy threat which, by the grace of God, Orthodox and other Christians have survived. But now I see another kind of threat which confronts Christian believers, whether Orthodox or belonging to other traditions. And this applies all over Western Europe and in Eastern Europe. It is a challenge that we are confronting in Great Britain, but you are also confronting it in Albania. The Greek Orthodox Church has also to confront it in Greece. The challenge of which I am thinking is that of secularism. Në 100 vitet e fundit të krishterët janë përballur me probleme të mëdha. Problemi I parë ka qenë ekzistenca e ateizmit militant në Rusi që nga 1917, në vendet të tjera të Europës lindore përfshirë Shqipërinë,
që nga viti 1944 e më pas. Kjo u paraqiti të krishterëve një sfidë ashpër dhe shumë të vështirë, por komunizmi tashmë ka rënë, përveç se në Kinë dhe në disa vende të tjera, por me siguri në Europën lindore, ai tani përket të shkuarës. Komunizmi ka rënë, por krishtërimi është ende gjallë. Pavarësisht sulmit të vendosur të ateizmit militant, besimi krishterë nuk është shkatërruar në vende të ndryshme komuniste të Europës lindore, dhe veçanërisht ai nuk është shkatërruar këtu në Shqipëri. Pra, ky është një kërcënim i rënd, por me hirën e Perëndisë, të gjithë ortodoksët dhe të krishterët e tjerë kanë mbijetuar. Por tani shoh një lloj tjetër të kërcënimi, me të cilin përballen të krishterët, ortodoksët apo të traditave të tjera. Dhe ky kërcënim është i vërtet edhe për Europën perëndimore, edhe për atë lindore. Është një sfidë që po e hasim në Britaninë e Madhe, por edhe ju po përballeni me të në Shqipëri, ashtu edhe Kisha Ortodokse në Greqi. Sfida për të cilën po flas është ajo e sekularizmit. And perhaps secularism is going to prove a more serious threat to the Christian faith than the direct attacks of militant atheism. Our chief pastoral problem for us Orthodox in Britain and for the other Christians is how can we pass on the Christian faith to our children, to the new generation of young people who are growing up in a society which is indifferent to Christian values, in a society that is deeply materialistic. And, of course, we are doing all that we can in England with programs for our children and young people in every parish and in every diocese. But I see that basically your problems are the same as our problems, that you too, in Albania, in a post-communist era, are having to face the prevailing secularism, the indifference to religion in contemporary society. We will only be able to face this confrontation with secularism if we go back to the basic sources of our Christian life, to the most fundamental elements. And that means, first of all, that we must be more truly and genuinely biblical Christians. We Orthodox do not read Holy Scripture in the way that we should. We do not know what is in the Bible as much as we should. We need a biblical renewal in Orthodoxy. But also, if we are to resist secularism, we need to have a vigorous and profound sacramental life, with frequent participation in the Holy Sacrament of Communion. I am not in favor of casual or careless communion, but I am certainly in favor of frequent communion, always though with preparation. And together with communion, we need to have a renewed use in the Orthodox world of the sacrament of confession. And we need a renewal in our monastic life. I pray that the ancient historical monasteries here in the land of Albania may in due time be filled with new monks and nuns. I believe that these are the basic things which will enable us to confront materialism and secularism. What we need is not a clever social program, not ingenious ideas about sociology and about economic life. What we need is a renewed commitment to the primary sources of our Orthodox Christian identity. Dhe ndoshta
sekularizmi mund të përbëjë një kërcënim më të rëndë ndaj besimit të krishterë se sa sulme direkte të ateizmit militant. Problemi kryesor baritor për ne ortodoksët në Britani dhe për të krishterët e tjerë është si t'u apërcojmë besimin e krishterë fëmijëve tanë, brezave të rinj, të cilët po rriten në një shoqëri e cila është indiferente ndaj vlerave të krishtera, në një shoqëri që është shumë materialiste. Dhe sigurisht ne po bëjmë atë që mundemi në Angli, me programe për fëmijët dhe të rinjt të tanë në çdo enuri dhe çdo dioqez. Por shoh që kryesisht problemet tuaja janë të njëjta me tonat, që edhe ju në Shqipëri në periudhën post-komuniste po përballeni me sekularizmin dominant, indiferencën ndaj besimit në shoqërinë e sotme. Do të arrijmë të ndreqim këtë përballje me sekularizmin vetëm nëse u kthemi burimeve bazë të jetës sonë të krishterë, elementeve më themelor. Dhe kjo do të thotë, pikë së pari, që ne duhet të jemi me të vërtetë të krishterë biblik. Ne ortodoksët nuk e lexojmë si duhet Biblën. Ne nuk e dim çfarë gjendet në Bibël aq sa duhet. Na duhet një ripërtëritje biblike në ortodoksi. Por nëse duam t'i bëjmë ballë sekularizmit, duhet të kemi një jetë sakramentale të fortë dhe të thellë, me pjesëmarrje rregullisht në misterin e shenjtë të kungimit. Unë nuk e mbështes kungimin me raste dhe të pakujdesshëm, por padyshim mbështes kungimin e shpeshtë, gjithmonë me përgatitje. Dhe së bashku me komunitetin, ne kemi nevojë të kemi në çdo përtëritje në botën ortodokse përdorimin e misterit të rrëfimit. Na duhet ripërtëritje në jetën tonë monastike. Lutem që manastiret e lash historik këtu në tokën e Shqipërisë të mbushen në kohën e duhur me murgjër të rinj e murgesha të reja. Besoj që këto janë gjërat bazë të cilat do të na ndihmojnë të përballemi me materializmin dhe sekularizmin. Ajo që na duhet është jo një program social i zgjuar, as ide gjeniale për sociologjin apo jetën ekonomike. Ajo që na duhet është një përkushtim i përtërir ndaj burimeve primare të identitetit ton të krishterë ortodoks. You spoke of globalization. This is indeed a factor with which we have to live today. The Christian community cannot live an isolated life. Different national autocephalous churches cannot flourish in isolation from their neighbors. We need, therefore, to recognize that the human community is one throughout the world. Who is my neighbor? Everyone is my neighbor, is the answer. And so we Orthodox need to have, yes, a revival of our inner life, but also we need to reach out to society around us. We need to build bridges with other Christians. We need to build bridges with the secular community around us, to try in cooperation with them to preserve a direction and identity in our human life. Globalization means we cannot survive simply as detached and inward-looking communities. We have to say to all those around us, I need you in order to be myself. Folët për globalizimin. Ky është një faktor me të cilin duhet të jetojmë sot. Komuniteti i krishterë nuk mund të bëjë një jetë të izoluar. Kishat e ndryshme autokefale nuk mund të zhvillohen në izolim nga fqinjet e tyre. Prandaj, duhet të njohim që komuniteti njerëzor është një në të gjithë botën. Kush është i afër im? Çdo njeri është i afër im, është përgjigja. Dhe kështu, ne ortodoksët duhet të kemi patjetër një rigjallërim të jetës sonë të brendshme, por gjithashtu duhet i qëndrojmë pranë shoqërisë rreth nesh. Duhet të ndërtojmë ura me të krishterët e tjerë, duhet të ndërtojmë ura me komunitetin sekular rreth nesh, të përpiqemi në bashkëpunim me ta të ruajmë një drejtim dhe identitet në jetën tonë njerëzore.
Globalizim do të thotë që ne nuk mund të mbijetojmë thjesht si një komunitet i shkoputur dhe i izoluar. Duhet të themi të gjithëve rreth nesh, kam nevojë për ty në mënyrë që të jem vetvetja. Hirësia juaj, mund të themi një mesazh për të gjithë të krishterët ortodoks të Shqipërisë. Në këto ditë të vështira që po vinë jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë botën, të mos harojmë të jetosh me Krishtin, do të jetë shpreha më e bukur. This, above all, is my message to the Albanian Christians, whom I have had the joy of meeting in the last 2 weeks. I can sum up my message in very few words. Christ is risen. There is our firm foundation and our future hope, the resurrection of Christ. Christ is risen from the dead, and the life of the risen Christ is more powerful than all the elements of death that are around us. The light of Christ has greater strength than the darkness. The love to which the risen Christ bears witness is more influential than all the elements of hatred, fear, and suspicion in the world round us. So, as Christians, whether in Albania or in Britain or anywhere else in the world, let us not lose heart. Let us not be discouraged by the difficulties that confront us, but let us put our trust in the resurrection of Christ, that the light of Christ is stronger than all these elements of darkness in the world round us and in our own hearts. What the risen Christ says to us is, do not be afraid. I am impressed by the fact that many of the churches here in Albania, which have been reopened by Archbishop Anastasios, are dedicated to the resurrection. He places the emphasis in exactly the right point. We do not trust in ourselves. As human beings, we are weak, we are sinful, we are often bewildered and uncertain. But let us put our trust not in ourselves, but in the risen Christ. And in him we have sure hope. I also call to mind the familiar phrase, it is better to light one candle than to curse the darkness. That is to say, yes, the darkness may seem profoundly oppressive, the darkness that exists all round us. But let us not despair. Let us do what we can in a positive way to bear witness to our Christian faith and to help all those who are deprived and oppressed, all those in our own land and in distant lands whose human dignity and human rights have not been respected. Let us not just deplore the difficulties, but let us light a candle. Light a candle to bear witness to the light of the risen Christ. Thank you. Mbi të gjitha, ky është mesazhi im për të krishterët shqiptar që kanë patur gëzimin t'i takoj 2 javët e fundit. Mund ta përmbledh mesazhin tim në pak fjalë. Krishti u ngjall. Atje gjendet themeli ynë i fortë dhe shpresa për të ardhmen, te ngjallja e Krishtit. Krishti u ngjall së vdekurës, edhe jeta e Krishtit të ngjallur është më e fortë se të gjitha elementet e vdekjes që ndodhen rreth nesh. Drita e Krishtit ka forcë më të madhe se rësira. Dashuria, të cilën dëshmon Krishti i ngjallur, ka influencë më të madhe se të gjitha elementet e urrëties, frikës dhe dyshimit në botën rreth nesh. Kështu, si të krishterë, qoftë në Shqipëri, Britani apo kudo tjetër në botë, të mos na lëshojë zemra, le të mos dekurajohemi nga vështirësitë që hasim,
për ta vendosim besimin ton te ngjallja e Krishtit, që drita e Krishtit është më e fortë se të gjitha elementet e errësirës në botën rreth nesh dhe brenda zemrës sonë. Ajo që na thot Krishti i ngjallur është: mos kini frikë. Më impresionon fakti që shumë nga kishat këtu në Shqipëri, që janë rihapur nga kryepiskopi Anastas, i dedikohen ngjalljes. Ai e vendos theksin pikërisht në pikën e duhur. Ne nuk besojmë te vetja jonë. Si qenie njerëzore ne jemi të dobët, mëkatar, shpesh jemi konfuz dhe të pasigurt. Por le të mos e vendosim besimin te vetja jonë, por te Krishti i ngjallur, dhe në të ne kemi shpresën e sigurt. Më vjen në mendje shpreha e njohur: është më mirë të ndezësh një qiri se sa të mallkosh errësirën, që do të thotë errësira mund të jetë thellësisht shtypëse, errësirë që ekziston gjithandej rreth nesh. Por le të mos dëshpërohemi, le të bëjmë atë që mundemi në mënyrë pozitive, të japim dëshmi për besimin ton të krishterë dhe të ndihmojmë të gjithë ata që janë të privuar dhe të shtypur, në vendin ton dhe në vendet e largta. Dinjiteti dhe të drejtat njerëzore të cilëve nuk janë respektuar. Jo vetëm të ankohemi për vështirësitë, por le të ndezim një qiri për të dhënë dëshmi për dritën e Krishtit të ngjallur. Krishti u ngjall është një shprehje që më shumë se shqiptarët nuk mund ta thotë asnjë tjetër. Përpara viteve 90, përpara ardhjes së kryepiskopit Anastas, brezi im në shkolla dhe kudo në opinionin shoqëror merrte mesazhin nuk ka perëndi. Pas viteve 90 dhe pas ardhjes së kryepiskopit Anastas, Krishti u ngjall. Dhe sa herë që vemi në kish, gjithë populli besimtar thot me gëzim bashkë me të gjithë klerikët lutjen Ati ynë. Ju falenderojmë shumë për bisedën dhe që ishit këtu në studio bashkë me na. Thank you for inviting me. Faleminderit që më ftuat. Ndoqët intervistën që mitropoliti Diokleas Hirsieti Kalisto Suer ka dhënë ekskluzivisht për Radio Ngjallja. Mori në intervistë Julia Pietri. Jeni në frekuencën FM